Jo, përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në video në rrasin në këtë prap me Dardin. Sot me një video pak ma ndryshe. U bo një kujo gotë që s'kemi bo video me Forza Horizon e qita volonin, ja heka pak pluhnin edhe dhe me vazhdu me një video shumë interesant. Këtu e kemi përbal kirin që une në tardhë me noj me ble. Ky është një Golf 7 e re 7.5. Është edhe interiori i kjerrit. Ja, dëgjoj pak zonin. Lër. Hiu, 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 hiu. E ka një farloj. Qështu me nejme bo në tardhme nëse do në zotin, se është kismet. Dalim këtu kata dale, e përvojmë një drift tani shlajf. Nalë pak shtu qese. Shumë e ka zoni si kur me konë Luan. Masë rock, masë rock me fillim. Pse per rock? Pse? E qesim, op, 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 e qesim në rrug pak. Fuh, po më nëshim ka jepi për i me, bre. E ka me klaq. E zhurë me nëse ka të keqe. Ta shte në zonë shto një herë. Hop, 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 hop. O, valahi, mas ka me të ardhë. Më shpirt. Pa, aj nuk u ka e din që unjëm ka du mu ushty me të. Hajde, shpirt. Hajde. Jepi pak, ej. Këtë e bërë shqiptare kjerën e fort. Ku, ku njëni? Që, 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 që? Na dhe në këthesat e kalujem. Uff! Uff! Ka dalë dalë, adi që atë me bo? Ka dalë dalë me hinë qytet qëtu. Një shqit pak roqe, të shqit pak mena kështu. Ej! Që që? Qërë e bi? Qërë e që që? Qërë e që? Ka më dërë! Ka e njëzë! Jo, të zak, jo! I mirë, nuk është dikesh. Po du me qitë në autoban njëherë. Me përbu që i ka punë në autoban. Vesa jemi të orë të autobani. E kemi një rrugë drejtë shumë të bukë është të. Një pami shumë bukur. Nëse për ju pëlqen që shtu me vazhdu, pëse nuk e shkruni një koment ju përshamë për ata që në orë dhejt e këj momenti kësaj video me shkru Dardi, pëse s'pone e bënë edhe që t'kerë. Pëshur shan gollë, pëshur shan përshamë. Shkruni koment qëfar kjeri për të një. O, zë qëfar pami, a, va, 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 va. Ma, edhe një pytje tjetër, a ma shumë ju pëlqen përshamë. Një manual, apo një automatik. Unë e gjeth. Uf, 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 hajde pak. Unë i për veti, kur mo kërë manual së kësha bli. Vetem automatik. Dhe gjeni. Te i kalim, për mi te i kalim. Ma më pojtë po afra polici që shto. Po më do këtë në qëjla mila. Ja, ka dalë dalë, unë e shto du më shku me ndrejsh bashkë me ju. O, ma bërë me drita që kjo. Ata pofsha, ojrin. Shkujmë të kosmetika, ta këshujmë njerë që shpo ndrejshet kjo kjerë. Po këthemi të kosmetika, du më thonë, sa i përket kosmetikës, vetëm shikoni. Cak, që to e kemi edhe shto. Po unë e besoj që këmi aqit qëto, kjo është i njejtë visi i kodë dësene onash, po në e aqesim që to se është kam pëlqen tepër. Sa i përket spoilerit, op, op, uff. Ja, qëto pja aqesim, qëto, se që kjo është i sa palidhje. Qëto, po, ju du të me di që këtu janë orion dhe shpejtësin. Kaka, bruda, vasës das, man. Po, neve na duhet me bo ndryshime në këtë golf, po pasha zot nuk im ka dija, im ka vëzës, far Honda CV, ca shka im ka vëzit ishtash. A më gjithë si pja qesë që to, a më
pa dëshirën teme, pjo kalzaj drejt. Skirtat, po normal, ogji, edhe a u bë një qesim, uff, edhe i ziva loj, së koka i ketë qesh. Qa pjo duket? Po neve, neve na duhet me bodhe një sen këtu gjema, ka dolli, ku po shkon, thellë në të kem, këtu, mja qit, ja qesim, po besojnë që edhe me ull, bablok, zhag, unë e kom qef kjerën me pos, zhag, kejt, u me mtesh për krylla, qështu që, mja qesim, që? A përshini? Që to i pas ka promentin që to pjallojmë, nalë këto mrapa? Që to i pas ka ma gjonat i pas ka, plus! Pja qesim gumen ma jasht, nalë dhe këto? Qërë, qërë. U sa fort mja qit gumen jasht, amo sa i përket felnëve. Sa i përket felnëve nuk dija sa felnë mja qit. Nuk jam shumë që di shumë për felnë, amo po besojmë që të mja zgjell një parë, isha Allah kanë një pëlqyë dhe juve që një të i këqyrë. Shri, a përse që fa shkije komëne? Shkije katastrofalni. Po ja qes, që të upja qes, sa për mësë me upë shumë, shumë, shumë ku. Qfar në gjyre me bo kjerin? O, sa i furë të zëtë! A mo shemë ropa sa kokë. Valo, i borë për mpëlqej ka i borë me fëllënët zeza. Ki njyra sa dëni këtu. Amo, me bo si ku njyre në te me spëdu, të golfit, amo përdoj me shkumit ja fut një njyre kuku të barë. Njyre në barë, hu din ashtë a e një t'u i pa dhe kjerët kohën e fundit jenë t'u i abo a ube në zezë ose karbon. Se di sa e një t'u i vrejt. Edhe që kjo është te e pro ka shkumë kohën e fundit, amo vetëm të... Normal, ta që kam pak ma shumë, pjaqesim qëto, këto e në zeza, spoilerin e zi, ose spoilerin muim, me boni për shtatje, me au, qërë, mësë më keshni, mësë më keshni, ju lutna, ju për ata që e kanë lojnë muim me mora dhe me përvu vetë me boni një sistem, na këtë që apodoj me bo, është me boni, uuuu, edhe matë së të këndë këshia bre, matë është kjo, që kjo është njërë matë, pjafusim matë, këto mrena mi a boni njërë, aj, bedet, unë e pëlqej që to fort si si aqua, diqysh është apshen, mu dalu, shumë daluat kjo. Pja që si mështo, gjomat e zi, full black, edhe fertik që tojnë gjerman, fertik të më smajzen, au fidazin, ta këshim që a kemi bo shtash. Për pak me në rok, qa pju doket? Qa ka ju doket vetura? Qa pju doket? A është ju pëlqyja jo? A është ju pëlqyja vetura, djema? A është t'ju pëlqyjë vetura, a nuk është t'ju pëlqyjë mu, personalisht. Në ekstrem është t'ju pëlqyjë. Hajde. Qësh me sho, se ja kom dru të ningu në në. Ja kom dru të ningu në djema. Ja kom qit një të nungë, këtë redhe, të ningë shtu për veti. Edhe sa po më me pa, kjo kjerë 1330 asë një grim monokic. Pos nëse jem najtë të poshëze, që të kjeri shok jemi, edhe mutin me lëshu të poshët a jetës. Po që shpëm do këtë mu 330, edhe ato hish ma shumë, op. Jo kom dy vëllo vëllonit që të shakon të vëzik për i me, op, përda. A e hongra, a e hongra, a e hongra, ja me se hau në që shkolla, jo. Sa ka jetës? Oooo, 300, 300, 400, s'ka mo shpici, 4 shpici, pas ka. Oooo! 321. Nuk o të ma mush synin, a? Edhe më falë një shiku se nuk pëmujnë ashta mu koncentru fort. Ka ju më faktë se mu koncentru bëllën shumë. A, më shku në krejtë sene që a fitova huq. Dhe më thonë 314. Gabim. Shumë pak. Nuk është shumë kjo. Qa na duhet me bo neve është, mi janë ndryshu të ningun. Janë ndryshujem të ningun edhe e këshim sa pëshon. Okej, po këthejem. Po këthejem, ja kemi ndryshu. Ja kemi ndryshu së topin. Ja kemi ndryshu së topin. E si lunch control është kjo. A përshem nuk përshem, për tash dhe me përru sa përna shkon.
Por e 330, 322. Ta këshyjmë që tash sa ka mëna shku. Se i kom dëshu do sen e në motor. Ju nuk mëjtet mi po. Valla shofer jam, po ka një herë. Ka një herë dhe nuk jam. Ka një herë dhe jam. Okej. Okay. Për pjetëze, aj kjo kush. Beso ka ngrena pet. Pa shalojnë. O, bo, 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 350 në kopi. Ajde, dardi 360. Bop, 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 bop. 70, 72, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 6, 5, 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 Po, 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 shkap toka. 382. Hajde në të porzi, jo më, 383. 84. Pra, venove shku kënë real life, që shtu i shkapen me guma, me krejt. 384, hajde 385. Uru, zotni, që është të kalohet aty? Au! 380, 380, 380. Nuk ka mundësi më shku ma shpejt, kjo. Ko që një fa shoferi, jo më bo, pa shalajin! Wow, Sandrina njëm të kolomoshi se hypa. Treshin e telet e pes ose 4 kilometra me bishën tun. Me golfin e ndrave cilin shpresojmë që në tardhme, sa shkojnë gjërë me nikis me blese, kjo është, ja ho shpirtin. Kuku, bacalju, hajde në dyten. Hajde s'tu, kalma pak. Hajde, bravo, bravo, bravo. Hajde, hajde, rasu në shpi, rasu. Rasu! Tepër i fort. Tepër i fort, djema. Tepër i bukur, tepër i mirë. Bukur është, sy kaltër është. Nale veç pak. Këtë e pak që ashtu së përkom qefë me po. Qërëni. Një pami e bukur. Briljante. E amel. Qërëni, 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 qërëni. Po, oh, mezh. Djema, mas për tani, ka një like, ka një koment. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. Komentoni çfarë kërri për tani. Nuk pritoj. Edhe po kom qeve po kësi lloj video. Peace out.